Me këtë energji, me këtë adrenalin, kemi ardhur në pjesën e katërt të emisionit për të folur për sportet të cilat e kanë këtë adrenalin brenda tyre, për sportet forta, siç është boksi, siç është kickbox, siç është mundja gjithashtu. Dhe për këtë arsye kemi kampion këtu në studio, siç është Erlisi, siç është Hilda, siç është Bekimi. Dhe Ariodita, po ti ç'të ti me këtë histori? Pse ti je futur tek kjo pjesë e sporteve të forta? Po. Po unë mendova, po shkoj unë me turmën e dia. Të thjesht turma, turma donte. Përderisa turma është kampion, po rri me kampion, se po... momentin që rri midis kampionësh, domethënë që jo, vërtet si u gjon ndërti në këtë organizim. Të turma do ide, jo për ndonjë gjë. Atëherë, është vërtet, unë e Elisi jemi nga Shkodra. Ne njihemi prej shumë vite. Prej një shkollë, po. Që në shkollë të mesme. Faktikisht, kemi pas shumë vite shkëputje që nuk ishim pa. Dhe në momentin që Elisi kthehet nga Bullgaria si kampion bote, për ata, por pak rëndësi ka zemrën e ka këtu, dhe kjo ka rëndësi. Diskutime të përgjithshme, Elisi ka pas gjithmonë këtë idenë që me promovu sportin, me promovu sportistat, dhe aty u bashkum. Ideja ishte që të bënim diçka ndryshe. Diçka, do thënë, si ajo që përmendet ti më parë, që njerëzit nuk shkojnë për me shiku sportin që është real në Shqipëri, kampionat e real Shqipërisë, vetëm për falen sepse nuk ka një organizim të bukur, një show. Një show si Top Show. ose si ajo që pam me Rocky Balboa. Me Rocky Balboa dhe... Elis, ti këto e gjë, e kishtë thirrje të brëndshme, apo ta kishtë të ishin ankuar shumë? Jo, fakikisht të gjonë, e kam kalu dhe gjatë jetës të eme, kur jam kënë sportist. Shumë pak... Kishtë vëmondje? Nuk ka vëmendje, shumë pak e dim, për shumë që për ekipin kombëtar shqiptar, unë kam qenë i treti në Europë, kam medalje europiane për Shqipërinë. Kam shku në Olimpiadë për Shqipërinë, por shumë pak informacione ka për njerëzit. Dhe ideja e këtyre sportistave që kam aty, që po shikoni, jo gjithë janë kampionët e Shqipërisë dhe janë perspektiva e sportit në Shqipëri për pjesën e boksit. Dhe normalisht ne duhet me bëti çka ndryshe, një show të madh që t'i jap më emër, t'i shikoj njerëzit me dëshirë. Çfarë mendon? Atyre, sipas asaj ishin bërë një bashkëpunim midis sportit dhe artit. Do thënë, aty do kena edhe shumë figurë artista, shumë të mirë, humorista, do kena edhe pak të tjerë, pasaj do të bëjmë pak më vonë. Nuk të të regojmë sot. Po disa do të regojmë. është ideja e, ta themi, okej, ka ndeshje, por ndërkohë ka, kjo kombinohet edhe me të kënduarit, edhe me humorin, edhe me... Më konkretisht, ideja ishte që të... Tani unë vi nga fusha e biznesit, nuk vi nga fusha e sportit, okay? Orientimi im është më tepër te menaxhimi i biznesit, te menaxhimi i një marketingu, i një brendi. Dhe duke u antarësuar në shoqatën Promo Sport, që Elisi realizoi dhe krijoi, aty unë lashë dhe kontributin tim edhe si ide për ta promovu sportin në një formë tjetër. Jo tashma, jo si që ishte bëhet dhe tashi, ku hapet një ring, shkojnë aty 10-20 veta, karrige etjerë, dhe po ta bënim diçka ndryshe, se që bëhet në gjithë botën që ti shkon shef ndeshje dhe aty spektakli. Vjen baste. Bravo. Po jo, vjen baste, diçka tjetër mund të bëhet edhe aty, por ideja që... Mund të gjesh dhe kongë, për shumë, pra, me datë... Ne ta nisim nga aja, pra, se... Me datë e të shkurt. Nuk e kemi patur asë njerë një ndeshje të mirë fill, pra profesionale. Po, kjo ishte ideja. Arjetita, që ta bëjmë më praktike, me datë e të shkurt, nëse unë dhe Albana vendosin që të vinë në Parkun Olimpik për të pak të ndeshjen, qëpar nga pret atje? Atëherë, e para ju pret një skenë që në Shqipëri besoj se akoma nuk është parë dhe akoma nuk është investuar atë shumë për të ndërtuar një skenë arenë me plot kuptimin e fjalës. Kjo që shohim nga mbrapa është pak a shumë është me 3D. Po thuajse 100% përveç VIP-ave që kanë pasur tavolinë. Në më hani kemi respektu pak me tepër. Pas keni shpenzuar shumë para, pas keni investuar. Po tani gjëja cilësore, Albana? Tani, ne kemi patur dhe kemi mbështetjen e bashkisë, ministrisë, federatës boksit. Me aqë sa ato e kanë menduar, por realisht mbështetja më e madhe për ne ka kanë nga ana e shtetit, ka kanë edhe morale, sepse realisht na kanë mbështetë, e kanë mbështetë dhe. Dhe është shumë e rëndësishme. Kemi mbështetjen e sponsorëve tanë, shikohet edhe në foto që do të dalin të gjithë boksierave të listës promocionale, kemi sponsorët jashtëm që na kanë ndihmuar.
dhe që po na ndihmojnë. Pra, dhe të themi është i falenderuar shumë realisht. Është një miksim i sportit me idetë e biznesit dhe natyrisht edhe pjesa institucionale e cila vjen nga mbrapa me mbështetje qoftë financiare qoftë edhe. Po ne themi që reklama shkruaj të tregtis Alban dhe po nuk e reklamum në një farë forme. Tani Elisit i vajtit me një pritë se unë kam një shoqe nga gjimnazi e cilat se të shmeret me këto gjërat dhe në bazë në antimon. Pa është një diçka shumë e qudishme, sepse shoqe im është martuar me shokun e tim të klasës, të vjeqare. Me ditën jam njof në shkollë të mesme, edhe të shi e në bosh mas shumë vitesh me që arrim një tjetrin edhe në ka boshku jeta. Po, jo, se do dhe është, kjo më bëmë përshtypje që Ariodita vjen nga fusha e biznesit dhe natyrisht di se si të marketoj një produkt biznesi. Po ideja që të fillosh ta shikosh edhe këtë si një produkt biznesi dhe të fillosh ta marketosh edhe këtë pjesë, kjo është ajo që besoj është interesante. Kjo faktikisht lini më mbrapa, sepse nuk ishte ideja në fillim kjo. Ne ishim bashkë. Shumë sentimentale, faktikisht ideja. Diçka donë me bë, se gjithë mendojmë, çka mund të bëjmë diçka për artin, çka mund të bëjmë diçka për sportin. Edhe rrinë gjithë të muhabete që e bojmë rrinë të bulinë, edhe asë një kredis, për shama për me bojë diqka real. Edhe në përmendojnë që mund bëndë diqka për sportin, në që Shqipëri me bojë diqka të lezeshme, diqka të bukur. Dhe dëshë po dëshë duke më nu, duke do bojmë një organizim, mirë po mas të organizimi duhet edhe diqka tjede, sepse të smu është me bojë një organizim, po nuk kryove një shuqat. Atër në lini pjesa ideja dhe duhet me se zbanë me kryove një shuqat. Pasë dhëtë më afirmu, dhëtë me bëha kontratin, që dhëtë me bëha federatin, që me dhe leje, për me bëha këtë loj, e shumë gjanë atyre. Me fjallë pa erdhen gjatë rrugës që ne njësme, nga diçka që kishin dëshirë për me bëha, pas ta ishin burokracinë që ishin... Eventit e të shkurtit që do të ndodhi, është një event unik që ndodhë njerë dhe s'ka për të ndodhë më, apo ideja është që kjo është vetëm starti, kjo është vetëm fillimi pasaj çfarë? Më pëlqej, realisht më pëlqej shumë ideja e Altinit dhe Ilirianës, po, sepse ato ishin duke bërë diçka që ne në momentin e parë që kemi ideu këtë event, ideja jonë e parë ka qenë që ne të lëvizim. Edhe ajo ide vazhdon. Ky event pavarësisht se duam realisht fokusin më të madh duhet që të ky event sepse është i pari në Shqipëri dhe dën mbështetjen më të madhe jo për ne si organizator, por për këto djem që realisht janë kampion dhe realisht bekimi do jetë. Bekimi patjetër që do të jetë. Emocioni më i madh për ne është kur ne ato t'i shohim që do të hinë në ring si Rocky Balboa. realisht është krijuar një skenografi me plot kuptimin e fjalës profesionale, duke marrë spunto nga të gjithë ndeshjet më të mira botënore. Këtë djem do të hynë, do na mëllë me lanë surprizë realisht pjesën. Pre, do të ketë dhe nga to vajzët të veshur me bikini që do nëzim. Vajzët me bikini, tym, kur dalin... Nami. Albana, me datë. Do të dalin sportist. Do të dalin sportist, do të ketë bodyguard që i shëqërojnë ring. Do të ketë këngëtar, humor. Këngëtar, humor, gjdo gja që edhe publiku, po edhe djem të ndjenë vedin vipat. Tani kështë... Se të realisht janë vipat e moment. Alban, kështë kampionat? Ky është kampionat ku do fitohen kupa apo do fitojnë gjithë realisht. Edhe ato që humbin edhe ato që fitojnë. Të gjithë do marrin pjesën e tyre vetëm për faktin që do të marrin pjesë. Pra nuk është një event që është si thua një kampionat. Vjen për të fituar. Shpall kampion të kësaj apo të asaj. Që duhet ta qartësoj. Pjesa e showt është vetëm konturi, është vetëm që të mos ta lajm pak make-up, po themi. Ama pjesa më e rëndësishme e diskutimit është sporti që ne jemi duke ndjekur rregulloren e federatës 100%. Do të jetë boks real, ndeshje reale me gjyqtar, me doktorë. Do ndeshen për një titull apo ndeshen thjesht për hir të eventit? Absolutisht do të fitojë kush fiton. Do marri. Është ndeshje miqësore. Është ndeshje miqësore, po jo ndeshje miqësore sepse ndeshje për titull. Nuk ka titull, nuk janë të regjistruar. Titulli jepet nga federatat, kurse ne nuk jemi në federatë, ne jemi në shoqatë. Dhe nuk jene të organizu, për shumë një event si organizuat me Kliçko, me ato, sepse normalisht ata janë pjesë tjetër. Pjesë kjo është një show shqiptar. Kjo bëhet për të promovuar sportin. Për me promovuar sportin real Shqipëri. Do ketë vetëm apo do ketë mundje, do ketë kickbox, vetëm boksi është atë si? Në këtë natë, faktikisht kena mendim që të jetë vetëm boks.